Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić tha se rritja e nivelit të rrezikut të sigurisë ka të ngjashë të mbetet në fuqi deri më dy korrik, duke u referuar incidentit ku një sulmues plagosi një polic para ambasadës izraelite në Beograd një ditë më parë. Mendoj se do të zgjidhin gjithçka deri të martën dhe më pas gjithçka do të jetë në rregull, tha Vučić. Niveli i kërcënimeve të sigurisë nga terrorizmi që u ngrit një ditë më parë nuk kupton shtim të pranisë policore. Vučić po ashtu tha se sulmuesi ishte jashtëzakonisht i trajnuar mirë dhe ai sulmoi policin me harkë me shigjeta, duke pasur harkun në çantën e tij në mënyrë që sulmuesi të ishte krejtësisht i papritur. Gjatë sulmit në ambasadë sulmuesi u vra nga polici që u plagoz. Gjendja shëndetësore e policit të plagosur është jashtë rrezikut për jetën. Ministri i Punëve të Brendshme të Serbisë Ivica Dačić tha për televizionin publik serb se dy persona janë arrestuar, duke shtuar se terrorizmi nuk mund ta posh shtetin. Ai tha se aksioni policor po vazhdon në mbar Serbinë dhe brenda disa lokacione janë kontrolluar dhe tjetra persona janë marrë në pyetje. Prokuroria do të vendosë si do veprohet, tha Dačić, duke shtuar se sinagoga në Beograd ka të ngjarë të ketë qenë caku i parë i sulmuesve.